balanca kombëtare e këshilltarëve përmes një deklarate drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Partive Politike ka kërkuar që këtat e fundit të respektojnë kuota gjinore. Bazuar në kontributin e antarëve të AKK dhe përvojën e përftuar, për zgjedhjet e ardhshme vendore kërkojmë. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të vazhdoj të garantoj zbatimin e kuotës gjinore 50% në listat e kandidatëve për zgjedhjet e ardhshme vendore. Nga partitë politike, të zbatohet kuota gjinore në listat e kandidatëve në nivel vendor duke vendosur një grua të parë një më pak se 50% të listave të kandidatëve. Në nisjen e procesit të administrimit të zgjedhjeve, ndër të tjera kërkohet që në të paktën 50% të listave të rënditet në krye një grua.